Mirë përshëndetje, edhe na tregat qysh e gjete Ferizajt. Mirë mëngjesi edhe njerë. Mirë mëngjesi nga Ferizajt, tash po Agran, si që dhe e tha pra, për deri sa para se të nisnim bisedën, mu do kë interesant kjo kiosk digitale, pra, e cila i zavendëson këto, të themi ashtu kushtimisht guidat, pra nuk ka nevoj njëri të qëndroj aty dhe për vizitorët të cilë dojmë e pa komunën e Ferizajt, pra është kjo kioska. Për më gjërësish do të flasim me drejtorin e turizmit, Baltan Dërguti. Faleminderit shumë, zotit Dërguti. Mirë më gjësë, mirë se keni ardhë në qytetin e bukur të Ferizajt, qytetit që ka një traditë mikpritjes, dhe falenderit shumë prej Radio Televizionit Kosovës për hapësirën që jep Ferizajt për gjarët me rëndësi që zhvillon në këtë qytet. Zoti Dërguti, pra merdhe interesant për ku para se të takoheshim, e pash këtë kiosk, apo më tregon pra, apo më elaboron si funksionon. Le të themi, unë nuk është që e një mirë komunën e Ferizajt dhe po du me pa. Ka këto. E kësha lutë dhe kolegun tim, Visarin, me na fokusu pak më shumë. Atërë, para se me fillu me elaborunën, po jap do informacione si ka orë derit e kjoj projekt, do thotë qyteti Ferizajt i ka mungu një qender informative turizmit, edhe si e til, me si drejturi e zhvillimit ekonomik dhe turizmit, para se me hartu projektin, e kemi mendu gjithera dhe formën e funksionalizimit të saj. Nuk e posë për asyush që komuna në përgjësi e ka të kufizuar numërën e stafit, numërën e përtorve, ne kemi mendu si me arrit një qender e cila nuk ka nevoj me posë staf të mbranda për informacione dhe kemi ullumtu në internet dhe në praktikat e vendeve me tradit turizmit dhe kemi po që qendrat e tila në Evropë janë shumë dhe janë digitale që ka ofrojnë një shërbim 24 orë në ditë. Si e tilë, ne kemi po më të arsyshme që të bojmë digitale dhe të arsy projekt është projekti i parë në Kosovë që po bënë një projekt digital inovativ dhe ne jemi shumë lumtur që tashmë Ferizaj e ka një qendër informative turizmit e cila do të ofroj informacione për gjitha ta cilët dëshrojnë me orë me vizitu qytetin e Ferizaj. Por, para se me orë në këtë qendër, unë vlen të theksoj që ne si drejturi kemi artu edhe projektin, kemi edhe vefaqen e turizmit, që është vizit Ferizaj, dhe kushdo që para se me orë në Ferizaj, do të ketë mundësi që edhe për mes vefaqës turizmit informohet, por zakonisht edhe momentit që vjen Ferizaj, gjithë turistët me tradit, edhe të vendeve tjera, në gjithë qytet, punën e parë që e bojnë për mes Google Maps e kërkojnë qendrën informative turizmit, në gjithë qytet. Tashtë, Ferizaj më e ka, dhe momentin që e kërkon, do të të gjenë adresën dhe mund vje këtu për të shërbjuar me informacion. Tash, momentin që vjen këtë qender për me elaboru si që kërku tjo, është edhe ekrani digital që ofrohet i interesuari për të marë informacione dhe... Të kërkoj falje, se nuk po divisar nëse po mundemi me po, me liroj pak apsir, që ta fokusojmë. Atere, tu është ekrani që jep informacione, nëse po e shë dhe kamera, do të të janë butonat me emërtimet, do të të është trashëgimia kulturore, trashëgimia historike, atrakcionet natyrore, lokacionet arkeologike, restoranet dhe hotelet, harta e qytetit, varet se qka dënë, do të të interesuari me kërku më shumë. Dhe për shamë nëse këtu klikon të kë trashëgimia historike, dhe dhëtë ekrani automatikisht të shfaqë dhe dhëtë vendet që janë më rëndësi historike, mandej është mundësia për me marë ma shumë informacione se ku janë këtu, dhe dhëtë klikon në fotografi dhe dhëtë të shkojnë vazhdimisht të hopë edhe të jopë informacione edhe harta mandej saksisht dhe këtu mandej nëse klikon të jep edhe hartën se si shkojnë dhe ratje. Mandej e kështë butoni për me u këthy mrapa në faqën kërësore. Edhe përshamë nëse shkojmë prapë të atrakcionet natyrore, këtu do të të shfaqen gjitha atrakcionet natyrore që mund të vizitoj një interesuar në komunë e Ferizajt për ta kaluar ditën, dhe tash, si shpo e sheni edhe këtu do të të janë gjitha atrakcionet natyrore që i ofron, dhe nëse dëshërën me vizitu përshamë ujvarën e Jezircit, klikon bi fotën këtu ku është ujvara Jezircit dhe dhe të të mandej shfaqen ma shumë dhona. Tashtë, si që po e sheni, dhe të
po del edhe fotoja me danat e kalasit e zecit. Dhe këtë mënyrë do thotë tu ka ma shumë dana edhe do thotë nëse ecim të nalt i ki edhe hartën që kuptohet kur klikon këtu, ma ndaj shkon tu ta tregu edhe adresës se si shkohet deri atje. Por gjithsesi do thotë ne si me këtë ekran kemi arritë që ti kemi në mënyrë digitale, në mënyrë të qartë gjitha informacionet që ata mund t'i kërkoj. Tash për shembull po dëshiroj me ditë ku është më saktësisht ujvara, do thotë me është këtu forma për me direction për me shku deri te vendi edhe tu do thotë vazhdimisht jep donat që do. Gjithsesi po shihet që e lehtëson patjetër jetën e qytetarit e vizitorëve këto. Pak më shumë, apo më tregon cilat janë ato atraksionet turistike që i ofron komuna Ferizajt? Atëherë, unë lënë të theksoj që zakonisht Ferizajt një se qytet ekonomik me biznes, por duhet të potencojmë që mundësit e turizmit që i ofron komuna Ferizajt janë edhe më të mëlla, për shkak se kemi vendet e ndryshme që janë si me rëndësi të trashëgimisë kulturore, vende me rëndësi të trashëgimisë historike, natyrore. Tash po përmendi vendim disa, ju si që dini, tash Jezerci është shëndëru një rrugove dytë në Kosovë, fshati Jezerc me fshatë Ratëparat, është një fshatë malor, i cili ka atraksionet shumë të rëndësishme natyrore, dhe kësa i ka ndimu edhe zhvillimi infrastrukturës dhe gastronomisë në këtë zonë, dhe si ti dhe thëtë po arrim që të kemi shumë vizitorë në këtë pjesë për ta kaluar një dit ose një javë për shkak se ne i kemi kushtu një rëndësi tashtë madhe turizmin malor e si ti dhe thëtë kodrë kësoj pjesë tashtë janë regulua dhe bujtinat e ndryshme ku një qytetar mund vendosë që të vi për disa dit dhe të kaloj një fund javë ose një javë të këndshme në këtë pjesë. Kemi të Jezerci edhe kalon e Jezercit e cila logaritet që është e shekullit 4 një kalon shumë e vjetër, ma dhe i kemi ujvarën e Pleshinës, i kemi bifurkacioni cili është fenomeni dytë në botë që nga një lumë delën në dy detra dhe do thotë kemi edhe shumë monumentet të tjera që javlin të vizitohet, pra ndaj çdo qytetar që vendos me arë iftoj ata që të hynë në vefaqin e turizmit të komunës tonë, që është vizit Ferizaj, në Google gjithë shumë letë, edhe ato të kenë mundësit marrin shumë informacione për vendet që mund të vizitojnë, duke mos i preashtuar mandej që Ferizaj njëhet edhe për jetën kulturore, për të rritë për jetën e natës, kemi një qytet bukur, besoj që javlen të vizitohen nga çdo kush. Dhe mos të harrojmë, pra ta potencojmë që kjo kioska digitale, pra për shikues të cilët po na ndjekin, gjindet për balë komunës së vjetër. Se unë kisha pak probleme e gjithë. Për me po, dhe thëtë ne e kemi vendosë to në 6 qytetit. Edhe saksisht qendra është për balë në mes të komunës së vjetër si qëtu dhe ish hotelit Lybeten që janë si dy ikona që janë qendrë qytetit dhe kësisoj dhe thëtë mund gjindet letë për shkak se mundëson vetë qendra një diçka tilë, por edhe kuptohet që përmes Google Maps gjinë lokacioni qendrës shumë letë dhe mande këtu i morë gjitha informacionet që ju duen, edhe po besoj që tashtë të posë për asyrë që edhe ardhja të Ferizaj është bë e letë për shkakt edhe rrugve edhe autostradës, se në kove të fundit për posë nga qytetet e Kosovës kemi shumë vizitorë që vinë edhe nga Maqedonia, për shkak që imi ofër këtu edhe mi kufi, por edhe rruga, autostrada, dhe të te ka mundësu një gjatë të tjilë, por që ka ndikur rritin e vizitorve, është edhe qendra tregtare që i kemi këtu, dhe gjithë qka po lidhët, dhe Ferizaj, dhe të të është vend që po frekuentohet nga qytetarë të shumë çdo ditë, dhe për këtë arsye ne kemi vendosur që edhe për mes të qendre, t'i ofrojmë më shumë informacion për mundësit që ata kanë për ta kaluar një ditë ose më shumë në Ferizaj. Po, projektet e ardhshme, cilat janë që i ka komuna e Ferizajt?
Tash të drejturia e zhvillimit ekonomik dhe turizmit vazhdimisht të thotë është duke artu projekte që ndikojnë në sektorin tonë në rritjen e turizmit. Ne tash të pritet shumë shpejt që me organizatën Sfis Kontakt ta fillojmë një projekt për ndërtimin e urës tibetiane dhe Via Ferrata, që është një projekt që është atrakcion natyror, do të rregullohet në malet e jezirësit. Po ashtu, ne bashkë me këtë organizat kemi shenzuar 56 km shtigje të ecjes për alpinist në territorin e komunës e Ferizajt dhe po presim që gjatë vitit të arshëm të zgjerojmë të shtigje dhe të mirëmbajmë dhe të ftojmë sa ma shumë grupe alpinistës që të vizitojnë. Gjithashtu kemi projekte që kanë të bëjnë me promovimin e turizmit, do thot me publikimin e lajmeve në për portale ndryshme nacionale dhe rajonale, videospoteve të ndryshme, aktiviteteve për diasporën e kështu me radhë, tash mos i numërojmë gjitha, për shkak në tashës t'ju, por kemi një muri aktiviteteve që mendojmë me realizu në vitin arshëm dhe ta bëjmë kështu qytetin e Ferizajt, qytet të aktiviteteve dhe projekteve atraktive. Dhe krejt në fund me qeve që po afruot minutazha dhe për pak nis edicioni i lajmeve të orës nën, një mesaj shkurt për shikuesit të cilët po na ndjekin. Unë ftoj gjithë qytetarët e Republikës Kosovës për mes Radio Televizionit Kosovës që ta vizitoj komunën e Ferizajt. Ferizaj ofron shumë mundësi për ta, për gjitha moshat dhe për gjitha mentalitetet, sepse dikush mund tjetë ka dëshirë me bo aktivitete kulturore, sportive, natyrore, kështu me radhë. E janë e Ferizaj, ju mirë presi mirë edhe besoj që i kene me kalu mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për kohën. Agron, Delfina, nëse po më dëgjoni dhe nëse nuk keni ndonjë pyetje tjetër, unë ua kisha kalu linjën juve atje në studio.